Mirëmëngjes, mirëmëngjes, mirëmëngjes. Mirëmëngjes edhe më lejoni që ta nis këtë sy më sy sot me një falenderim, një falenderim shumë të përzemërt edhe me shumë mirënjohje për shqiptarët e Greqisë, për ata që në Kretë dhe në Athinë erdhën, na mikpritën dhe na mbështetën me shumë zjarr në ndërkohë që përtej asaj që ishte një emocion si gjithmonë i posaçëm i komunikimit edhe i përjetimit në një sallë të mbyllur, na u dha mundësia të takojmë plot të tjerë edhe të bashkëbisedojmë edhe të ndjejmë dëshirën për t'u përfshirë në sfidën e bukur të 11 majit. Fatkeqësisht një pjesë nuk janë regjistruar, sepse o e kanë lënë për në fund, o nuk janë informuar uh, si duhet, o kanë pas probleme me regjistrimin dhe pastaj uh, ishin pjesë atyre që u, u dogjën në thonjza, po jo dhe aq në thonjza. Megjithatë, një numër i konsiderueshëm uh, po ashtu premtuan që uh, kanë bërë plan të vinë, të votojnë këtu në Shqipëri, mirë se të vinë dhe dua të falenderoj në mënyrë të posaçme të mikun zotrin që më solli këtë në takimin e Athinës, jam shumë falenderues. Edhe ky do të qëndrojë këtu si simbol i një fitoreje të paharrueshme. Fitorja me notën 10 e 10 në radhë për ne mua dhe Partinë Socialiste. Diku në diku në një sallë pritje këtu kam një dorë tjetër që ma ka dhuruar dikush tjetër me në një në një nga fushatat, nuk e kujtoj eksakt cila prej tyre tani se janë bërë shumë, por me dy gishtat dhe me trëndafilin, një tjetër fitore e bukur ajo e numrit 2. Kështu që shumë shumë faleminderit edhe kam shumë besim që me votën e diasporës ne do të arrijmë diçka spektakolare. Në ndërkohë që kemi, në mos gabohem, tani se jam bërë shumë shumë lëmsh, kur i thonë nën presionin e një agjende që ngarkohet çdo ditë më shumë edhe që uh, ka lëvizje të panumërta, por në mos gabohem kemi edhe një takim tjetër jashtë në Itali dhe do të jetë ajo një kënaqësi e veçantë. Në ndërkohë që të gjithë shqiptarëve jashtë atyre të Greqisë, atyre të Italisë, atyre të Europës, të mbarë botës kudo ku janë, u them se Ky është momenti ynë, është momenti i përputhjes së fateve. Nuk e kemi pasur këtë moment në asnjë moment tjetër të kohës, qysh se jemi çliruar nga makthi dhe nga kthetrat e diktaturës komuniste dhe kemi hyrë në rrugën e uh, Europës për t'u bërë një ditë pjesë e pandarë dhe e pandashme e Bashkimit Europian. Këtë moment që na ka përputhur fatet. fatin tonë europian, i, i mishëruar në ambicien, në dëshirën, në këmbguljen, në ëndrrën shumë të vjetër për të qenë pjesë e Bashkimit Evropian dhe fatit të vetë Bashkimit Evropian, që sot është i mishëruar në ambicien dhe në dëshirën për të zgjeruar radhët edhe për të përfshirë anëtarë të rinj. Edhe gjendemi aty. Gjendemi në vendin e duhur, në kohën e duhur. Vendi që ata duan të përfshijnë bashkë me Malin e Zi, të dyve na konsiderojnë front runners ose ndryshe pararojë për të gjitha ato që kemi arritur të bëjmë, por edhe për arsyet gjeopolitike. Tani ka disa që teorizojnë, unë i marr në fakt çdo mëngjes nga stafi im disa shënime në një faqe se çfarë teorizohet mbrëmjeve në ato pasqyrat e kënetës mediatike. Dhe ka disa që teorizojnë që kjo është kot, sepse në të gjitha rastet Bashkimi Evropian nuk do të marri brenda as Shqipërinë dhe as kënd tjetër, ose kjo është kot, se në të gjitha rastet po qe se do marri Shqipërinë, do ta marri pavarësisht se kush fiton në Shqipëri. Është janë janë muhabetet e njerëzve që ju ka ecur jeta shumë mbarë, me thënë të drejtën. Një rahatllëk i madh. Po të shikosh me kujdes, ankohen shumë, po janë përfituesit më të mëdhenj të gjithë këtyre viteve. Janë përfituesit më të mëdhenj të rritjes ekonomike, janë përfituesit më të mëdhenj të të gjitha mundësive të shtuara të këtyre viteve. Përgjithësisht nuk them të gjithë se s'mund të bëj s'mund të bëj asnjë insinuatë të kësaj natyre pa pasur fakte, por bazuar në faktet, jo të gjithë, po pjesa më e madhe teorizojnë ndërkohë që nuk deklarojnë atë që marrin plotësisht. Pra, një pjesë të pagës për gjithë ato orë që kalojnë duke rrokanisur miletin me lloj-lloj teorishe, me lloj-lloj marrëzish, e fshehin, ju qajnë hallin pensionistëve, qajnë hallin edhe që u kopjua programi. kjo, kjo e kopjimit programit është gjëja më qesharake në botë. A thua se bëhet fjalë për ndonjë kod, kod nuk atomik. A thua se bëhet fjalë për ndonjë kod kasaforte të ndonjë sekreti, kodi Da Vinci-t. U kopjua kodi Da Vinci-t, o zot, o zot. Dhe megjithëse u qajnë hallin pensionistëve, nuk japin kontributin e tyre nga që të për fondin e sigurimeve shoqërore. Deri këtu është niveli i banalitetit dhe hipokrizisë së këtyre lloj uh, krijesave kënetore. Uh, ndërkohë që vërteta është shumë më ndryshe, shumë më ndryshe. Uh, që nga fakti që uh, vonesa, në thonjëza vonesa, sepse nuk është nga ana jonë vonesa, por kohëzgjatja, do ta quaja, e gjithë procesit për të arritur në hapjen e negociatave nuk është diçka që është e jona, thjesht, nuk është diçka që lidhet me mua ose me qeverinë tonë, thjesht, se do ishte shumë më kollaj pastaj që ta përcaktonim dhe këtë si një faj të rilindjes, si një mëkat të rilindjes, por është diçka që mund të shihet. Fare kollaj boll të duash të marrësh vesh pak më shumë për si funksionon Bashkimi Evropian. Sepse Mali i Zi, për shembull, i ka hapur negociatat përpara se ne të vinim në qeveri. Tani për çfarë do ta fajësojnë këta Malin e Zi? Për cilën nga nga ato pika që i rendisin uh, një nga një sa herë flasin për uh, qeverinë tonë. Po Serbinë, Serbia i ka hapur në 2014 negociatat, po Maqedoninë që është bërë kandidate në 2005. Domethënë, ka një, ka një logjikë i gjithë ky proces dhe nuk bën përjashtim askush në mos bëjmë ne një përjashtim shumë interesant që megjithëse zyrtarisht negociatat i kemi hapur vjet, kemi qenë kaq të përgatitur dhe kaq përpara, sepse e kam thënë dem babaden që na i hapin, s'na i hapin, ne do ta bëjmë pjesën e punës që do të bënim dhe po të na i hapnin, që të na gjejnë shumë më të avancuar kur t'i hapin, dhe kemi një kalendar të dakordësuar me Komisionin Evropian për 3 vjet, 2024, 2027, për të mbyllur negociatat. Do të jetë një rekord absolut historik dhe jo sepse ne jemi ndryshe nga të tjerët. Jemi ndryshe në disa gjëra, po jo vetëm për këtë, por sepse Bashkimi Evropian është shumë i interesuar që na marrin ne brenda në këtë moment. Tani, pse nuk është kaq kaq brutale kjo uh, që thuhet se po ç'rëndësi ka se kush fiton këtu, ata duan të marrin Shqipërinë dhe do e marrin në të gjitha rastet. Kjo nuk ndodh. Kjo nuk ndodh sepse e para njëherë kjo është çështje e kohës, është çështje e mos humbjes së asnjë minuti sepse kalendari i 2027 është shumë i ngjeshur. Dhe mjafton një lëkundje, mjafton një lëkundje. Sigur, sigur ta zëmë se në krahun tjetër gjenden një gjenden individë që s'kanë probleme as me ligjin. Se harrohet këtu, se kjo është shumë interesant. Këtu bëjnë sikur harrojnë që këtu bëhet fjalë për uh, individë që janë uh, me probleme të hapura me drejtësinë, probleme të hapura që s'dihet kur mbarojnë. Nuk dihet si mbarojnë, nuk dihet a janë kaq apo ka më shumë. Tani si mendoni ju që Bashkimi Evropian këto nuk i merr në konsideratë? Apo Bashkimi Evropian është një është një studio, një studio konsulence që paguhet me kush e di se sa, kush e di se sa dhe kush e di se si se si paguhet me thënë të drejtën dhe vjen dhe vjen nga Amerika këtu se paguhet edhe bën fushatë për për një palë edhe këtu mbyllet filmi. Po jo, mor, se nuk nuk mbyllen kështu filmat me Bashkimin Evropian, janë ndryshe. As me Amerikën, jo. Por ë Është interesant shumë se si gjithë këto vite dhe një pjesë e këtyre që u rritën në kënetën mediatike, u rritën në kënetën mediatike dhe janë ndër ndotësit kryesorë të asaj të asaj kënete, nuk e mësuan akoma, ose bëjnë sikur s'e kanë mësuar, ose bëjnë sikur s'e kanë mësuar si funksionon, si funksionon Europa, si funksionon Amerika. Në ndërkohë që, nga ana tjetër, arsyeja pse unë them që duhet një shumicë domethënëse, është, është po ashtu e thjeshtë. Nuk është rastësi fare, përkundrazi, dhe nuk është thjesht për këtu, dhe për kë do të na votojnë ne në 11 maj, po është dhe për ata në Bruksel. Kryefjala e fushatës sonë. Imazhi i fushatës sonë. Ndërthurja e ngjyrave dhe e flamujve si si kartëvizitë e fushatës sonë. Sepse ne po bëjmë një rrugë dhe dy punë. Patjetër. Po japim një mesazh të qartë shqiptarëve, po japim një mesazh Brukselit. Po përpiqemi t'i japim mesazh Brukselit, duke duke shpresuar dhe besuar që shqiptarët do ta mbështesin këtë mesazh. Dhe në 11 maj Brukseli do të marrë mesazhin shumë të qartë që një shumicë përtej shumicës thjesht aritmetike partiake kërkon anëtarësimin tani. Është një mesazh që shqiptarët mund ta japin. Nuk bëhet kollaj dot, në mos, në mos nuk bëhet dot fare në një vend tjetër, një fushatë e një e një force në qeveri me flamurin e BE-së për 1001 arsye. Gjërat po ndryshojnë, BE-ja po fiton shumë popularitet brenda BE-së për shkaqe të sigurisë, të nevojës për siguri, por nuk bëhet shumë kollaj. Dhe mesazhi duhet të jetë shumë i qartë. Ne shqiptarët, ne populli shqiptar, ne qytetarët e Shqipërisë duam të hyjmë në BE tani. Dhe me këtë mandat, me këtë mesazh, uh, unë dhe ne, qeveria, do të shkojmë dhe do të kemi një argument shumë të fortë më shumë për të nxitur procesin. Është e gjitha një luftë diplomatike, politike nga të katër anët, nga të katër anët. Dhe kush nuk e kupton këtë, nuk kupton asgjë nga si funksionon bota, si funksionojnë marrëdhëniet ndërkombëtare për një vend si Shqipëria, se për një vend si Franca apo si Gjermania ka më pak rëndësi, ka më pak rëndësi edhe pse prap ka rëndësi se kush është në krye. Po për një vend si Shqipëria apo për vende të tjera si ne, patjetër që kjo është themelore, themelore. Si mund t'i vihet BE-së përpara bufi i kënetës bashkë me gjithë atë kënetë të madhe dhe BE-ja thotë po tani nuk ka ndodhur asgjë, hajde edhe pastaj ça bëjnë, marrin ambasadorin e BE-së i thonë si mendon ti, ça do thotë ça do thotë ambasadori i BE-së si do thotë BE-ja BE-ja thotë atë që tha ambasadori që hyrja në BE bëhet në bazë meritës vendit dhe pikë mbaroi muhabeti, po patjetër, se kush po e diskuton të. Po si, si llogariten meritat e vendit, në qoftë se vendi i jep mandatin një personazhi apo disa personazheve që janë me halle të hapura me drejtësinë, edhe që për cilët për cilët BE-ja BE-ja nuk është shprehur në asnjë rast dhe as nuk ka lënë të kuptohet se ka ndonjë rezervë për proceset për proceset e drejtësisë. Kështu që besoj që është është mos qesh thotë Kol Koli Kol Gështenja mos qesh thotë se partia e atij thotë i referohet atij që unë i them bufi është në pikë të hallit si zgjidhet ky problem. Jo, ky problem nuk zgjidhet nëse partia në fjalë nuk kupton që është në pikë të hallit dhe nëse ata të cilët e mbështesin partinë në fjalë nga pasqyrat e kënetës, nuk vënë gishtin në plagë, por e kërkojnë plagën gjetkë. Nëse ata që mbështesin nga pozicione jo drejtpërdrejt partiake, atë, atë farë, atë farë force, vazhdojnë me teoritë që këtu s'ka zgjedhje, këtu loja është e mbyllur, këtu di da da, këtu di da di, këtu krimi, këtu këto, nuk zgjidhet, nuk zgjidhet. Sepse këta janë kaq qesharakë, sa që, sa që gati një milion shqiptarë, i trajtojnë si të lidhur me krimin, i trajtojnë si njerëz që janë shitur, i trajtojnë si njerëz që blihen, i trajtojnë është një çmenduri totale. Totale. Dhe prandaj nuk zgjidhet. E vetmja zgjidhje është ajo që ata vetë, domethënë ajo parti vetë, të kuptojë që duhet ta zgjidhë, përndryshe do mbetet e pazgjidhshme dhe nuk do zgjidhet kurrë nga shqiptarët. Kurrë, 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 kurrë. Nëse nuk ndryshon. Kështu që s'është problemi jonë ky. Por kjo është kjo është e vërteta. Kjo është e vërteta. Uh, atëherë pse na i more dhe ata të FRPD-s, thotë Laerti, nuk është se i mora ata të FRPD-s. E para njëherë bëhet fjalë për një grup shumë interesant dhe vërtet shumë pozitiv, vajzash dhe djemsh të forumit rinor të Partisë Demokratike të Vlorës, edhe për uh, dikë që ishte uh, zëvendëskryetare e forumit Partisë Rinor Partisë të Rinor të Partisë Demokratike në shkallë kombëtare. Ka krijuar një impakt, patjetër ka krijuar një impakt. Ata nuk u bënë socialistë dhe disa mund të bëhen, disa mund mos bëhen, mbase të gjithë mund mos bëhen, por janë pozicionuar për të për të dhënë mesazhin. Janë pozicionuar për të dhënë mesazhin për arsyet e tyre. Kanë shpjeguar disa arsye edhe në podcast, një përfaqësi e tyre, por ata do të bëjnë fushatën e tyre. Është interesante. Është shumë interesante, do bëjnë fushatën e tyre jo me Partinë Socialiste, por më vete, më vete do të mbështesin do të mbështesin mua dhe Partinë Socialiste si rrjedhojë, por duke e kërkuar votën e demokratëve dhe të të tjerëve për të a, pikërisht për atë që unë them dhe për asnjë gjë tjetër për momentin, pikërisht për atë që unë them, për të mos humbur asnjë minutë në rrugën e anëtarësimit dhe për të marrë pashaportën europiane për Shqipërinë dhe një pashaportë në dorë për çdo shqiptar dhe shqiptare që të bëhet përfundimisht qytetar i BE-së. Ja, kjo është arsyeja pse ata u bënë me mua në këtë betejë. A do të na a do të na qëndrojnë rrugët të bashkuara më tutje, këtë do ta shohim. Unë kam shumë simpati për ta, shumë respekt. Uh, kam mësuar disa gjëra që i mëson vetëm kur arrin të shofësh t'i shofësh gjërat nga pozita e dikujt tjetër dhe kur dikush tjetër ta jep mundësinë që ta bësh këtë. Dhe ja, është marrëdhënie shumë pozitive. Impakti ka qenë i fortë, kam pasur kontakte të tjera për hir të vërtetës me të tjerë në vend në qytete të tjera i vlerësoj, i respektoj, janë të mirëpritur të gjithë. Kemi një sërë një sërë individësh që kanë zhvilluar dhe primare që na kanë na kanë kontaktuar për ato primaret e famshme dhe të tmerrshme, ato primaret e, e që, të, që ato primaret që thonë gjithçka në fakt se se jo vetëm ujku, Po dhe bufi, qimen puplën e ndron, por zakonin s'e harron bufi i kënetës. Mos harroni, bëhet fjalë për kënetën, për bufin e kënetës, është një lloj bufi specifik. Nuk është ai bufi i famshëm. Ë uh, dhe turp për ty, thot turp. Po për çfarë turp? Ë që të ka ngelur në fyt bufi, thot, ke fillu me kopju dhe për... Vdeksha unë ju të programeve, ju të programeve që kur që kur publikohet edhe 3 minuta program kaloni kaloni në stacionin tjetër. Edhe s'keni faj, s'keni pse, po Kjo tregon që është më i mençur bufi se ty o kopjac, tani tallesh dhe me pasaportën europiane që sa të jesh ti në pushtet për fat keq nuk do ta kemi kurrë atë fat. Je shumë i je shumë i molepsur i dashur Glerni. Je shumë i molepsur edhe nuk e di si mund të të ndihmoj, po një gjë të lutem se kjo kopjimi i programit është shumë qesharak. Është shumë shumë qesharak. Programet janë rrugëve. Dhe nuk e di sa sa programe ka rrugëve mijëra, mijëra, mijëra që që mund t'i shohësh, t'i konsultosh, t'i adoptosh, të bësh çfarë duash, nuk ngel. Dhe një gjë tjetër, se për të kaluar tani në në anën shumë serioze, e kam thënë dhe më parë, ne kemi një program pune, një program qeverisës, që është një program me të cilin po anëtarësojmë Shqipërinë në Bashkimin Evropian, a e kuptoni? Se kjo i thotë të gjitha. Bashkimi Evropian nuk anëtarëson, nuk i afrohet fare vendeve që nuk përmbushin standardet dhe kriteret që ka Bashkimi Evropian në të gjitha aspektet. Kështu që nëse Bashkimi Evropian na sheh si vendin më të mundshëm për t'u anëtarësuar nga gjithë rajoni në këtë moment, kjo tregon se shikon faktet dhe shikon standardet dhe shikon çfarë progresi i jashtëzakonshëm është bërë. Dhe kur ne morëm detyrën ata nuk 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 na llogarisin fare si një opsion për t'u anëtarësuar në BE në të gjallët tonë. E kuptoni apo? Tani ça muhabetesh janë këto? Si qenkan këto? Ah, hap në një fabrikë ku të punojnë rinia o palluqe. Ah. Para pak ditësh isha në një fabrikë, edhe e patë, e, e patë, natyrisht nuk e patë, por kush e pa, pa që ishte një super fabrikë dhe nuk dhe, dhe në atë pikë ku isha unë tek ajo fabrikë ishte plot fabrika të tjera rreth rrotull. Kështu që kush do një punë në Shqipëri e gjen dhe kush do të punojë punon. Kjo është pak, po është e sigurt fare fare fare. Fare e sigurt. Uh, dhe uh, ti nuk ke bukë o faqja e zezë edhe nuk ke rrugë makine si në mesjetë. Uf, po si shpjegohet që në një vend që s'ka bukë dhe s'ka rrugë makine dhe që është si në mesjetë vijnë 12 milion turistë, apo kjo nuk shpjegohet. Turp për të gjithë, këta shesin bukën tuaj e ju kanë lënë në mjerim dhe ju duartrokisni o, trall, o tralltar, o tralltar, tralltar, tralltar domethënë e shkruar me ll dhe kështu do shkruajnë në histori lind dhe do vdesësh tralltar. Bufi është pellazgjik. E, e, nuk po bëj asnjë koment se për këta që janë komplet të, të mbytur në kënetë, është vetëm thjesht solidaritet vëllazëror edhe simpati njerëzore, po komentet janë janë të kota. A namin e paske ba, kqyr mor njerëzit e vendit tënd, ma të varfrit në krejt rruzullin tokësor. Po. Ah, pse e ftove naj qytetar të thjeshtë që me të vërtetë ka ba sakrifica për Ramazan? Ma merr mendja shumica e atyre që ftove s'kan bë një Ramazan. Uh, tani iftari, iftari në këndvështrimin tim ka një vlerë shumë të madhe përtej përtej ritit dhe përtej impaktit për cilin e bëjnë iftarin besimtarët. Tryeza e iftarit është një tryezë e hapur për të gjithë, edhe për jobesimtarët madje. Kjo është vlera, sipas meje, më e madhe emancipuese, kulturore, e bashkëjetesës që sjell tryeza e iftarit. Dhe do të ishte do të ishte hipokrizi besoj unë e kundërta ndërkohë që ndërkohë që për sa i përket atyre që janë më të varfër ka plot programe që ne që ne që ne bëjmë dhe që ne zbatojmë dhe vjen puna tek ndihma për të varfrit, tek mbështetja për të varfrit edhe në nivelin në nivelin e këtyre lloj. këtyre lloj aktiviteteve, siç është një iftar për shembull. Uh, unë them që uh, bëhet pa media, bëhet pa televizor, bëhet pa publicitet. Okej. Okay. Ndërkohë që iftari tani më tradicional i, i, i kryeministrisë ka një tjetër ka një tjetër qasje dhe ka një tjetër uh, ka një tjetër uh, shënjestrim për sa i përket gjithë njerëzve që që ftohen aty. Ke 12 vjet që mashtron o mashtrus. Dhe tani që po afrohen zgjedhjet janë bo rrugët për faqe të zezë, po lëmë gropë para në makinë, nuk e di në, në cilën gropë uh, ke rënë së fundmi i dashur në makinë, por unë besoj që çka është bërë me infrastrukturën në këto vite nuk është bërë në të gjitha vitet e tjera të marra së bashku, në të gjitha nuk është bërë të marra së bashku ajo që është bërë me infrastrukturën në këto vite dhe ajo që do vazhdojë të bëhet në 4 vitet e ardhshme me të gjitha projektet që janë në proces dhe që janë të financuara. Dhe tani më jo vetëm me infrastrukturën rrugore, por dhe me atë hekurudhore, mandati i katërt do të jetë edhe mandati ku hekurudha do të jenë në qendër të në qendër të të vëmendjes dhe ideja është që Shqipëria 2030 do të jetë një vend ku do të jetë shumë e qartë që s'do të jetë s'do të mungojë më infrastruktura hekurudhore dhe të gjitha projektet do të mbyllen në fillim të dekadës tjetër si si hekurudha funksionale të gjitha në fillim të dekadës tjetër, por ama të gjitha projektet do të fillojnë brenda brenda kësaj dekade. Një pjesë do të mbyllen në këtë dekadë, një pjesë do të mbyllen në fillim të dekadës tjetër. Ngeli duke gënjyer, po për çfarë po gënjej për shembull Bujar, se unë nuk e kuptoj dot këtë ngeli duke gënjyer, për çfarë ekzaktësisht për shembull po gënjej. Ë se ka dhe një arsye tjetër pse shumëkush prej jush zhgënjehet shumë kur kur bëhen zgjedhjet dhe fillon vë kujën na i vodhën, na i vodhën. Ose janë dhe disa nga këta të kënetave mediatike që të pasqyrave të kënetës mediatike që thonë nuk ja vlen fare të shkosh në zgjedhje se zgjedhjet janë të vjedhura. Por në fakt arsyeja pse shumica e popullit voton Partinë Socialiste dhe voton për na dhënë mandat pas mandati pas mandati është se këto që ne themi, këto që unë them, janë fakte të jetës reale të këtyre njerëzve. A më kupton? Domethënë, nëse ne themi që kemi trefishuar të ardhurat për frymë, dhe nga 3324 euro që ishin uh, kur ne e morëm detyrën, janë 10342 euro. Kjo është diçka që ata që na dëgjojnë dhe që dëgjojnë për të dëgjuar, jo dëgjojnë thjesht dhe vetëm për të uh, sharë pastaj edhe për të luftuar me faktet, e dinë që është kështu, sepse e kanë këtë gjë në, në realitetin e tyre. Dhe kur themi që pastaj në Shqipërinë 2030 të ardhurat për frymë do shkojnë 15.000 euro, kush ka parë që të ardhurat për frymë kanë ardhur duke u rritur, e kupton që të ardhurat për frymë do të rriten. Ose uh, pagën mesatare në sektorin publik. E dinë shumë mirë njerëzit që punojnë në sektorin publik se sa e kishin. Kur ne e morëm detyrën, ishte 372 euro. Dhe ky është fakti. Dhe kur unë them që paga mesatare në sektorin publik, e thot Instati, por E them duke i referuar Instatit, në 2024, arriti në 1000 euro, kjo rezonon me ata që marrin pak. Ata që marrin pak e dinë. Tani ata si do bëjnë? Do t'i referohen, do t'i referohen parave që marrin dhe që i numërojnë mirë, apo do t'i referohen bretkocave që bëjnë kua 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 në darkë tek pasqyra e kënetës dhe thonë që këto janë gënjeshtra. Si do, kujt do t'i referohen? Se po të ishin gënjeshtra, të jeni të sigurt që jo shumica, po të ishin shumë pak, shumë shumë pak ata që do vazhdonin të votonin, siç janë shumë shumë pak ata që do vazhdojnë të votojnë bufin e kënetës. Uh, dhe prandaj, kur unë them që pastaj paga mesatare në sektorin publik do shkojë në 1200 euro në Shqipëri 2030, kjo gjë është e besueshme sepse kam parë që paga është rritur. Ashtu sikundër mesatarja e përgjithshme. Mesat, ata që punojnë sot në Shqipëri e dinë shumë mirë që pagat janë rritur edhe në sektorin privat, janë rritur në mënyrë të ndjeshme. I, e dinë sepse i marrin ato para. Po të mos i merrnin, do thoshin sikter, çfarë çfarë po na thua? Por nuk e thonë pikërisht sepse i marrin ato para. Ashtu sikundër edhe kur vjen puna tek paga e përgjithshme mesatare, pra. Ka shkuar në 830 euro paga e përgjithshme mesatare, ka qenë nga 320. Dhe kur unë them do të shkojë 1000 euro, është e besueshme. Patjetër që është e besueshme. Minimalja. Kjo që që edhe edhe më e bukur është që për këtë të pagës minimale ne e kemi thënë me kohë. Nuk e kemi thënë sot, po nuk e ka pas njeri mendjen. E kemi thënë me kohë që në 2000 në 2026-ën do bën që mbas zgjedhjeve do ta do ta përcaktojmë se para zgjedhjeve nuk e bënim dot sepse është ndaluar me ligjin elektoral. Po mbas zgjedhjeve do ta përcaktojmë që do të jetë 500 euro, madje e kemi thënë mekanizmin si do bëhet 500 euro. Duke duke mos ju kërkuar kompanive për 18 muaj që të paguajnë asnjë detyrim tjetër përveç se t'u japim t'u japin 100 euro plus uh, punonjësve të tyre në muaj. Uh, dhe as as më shkon mendja të them që na e kopjuan këtë. Jo muhabet kot. Pastaj ka një ndryshim shumë të madh, sepse ato që thotë Këneta, programi i madhështisë, përveç se është një është një farsë e madhe, po ka një ka, ka një ka një falsitet total brenda tij sepse thotë Këneta thotë në datë 12 maj gjitha këto do bëhen realitet, ne nuk themi kështu. Ne nuk themi kështu. Ne themi në Shqipëri në 2030 do të arrihen këto parametra. Nuk themi që në 12 maj do bëhet realitet minimumi jetik 200 euro. Nuk e themi këtë, se nuk do ndodhi kjo në 12 maj. Do ndodhi brenda mandatit. Dhe flasim për pensionet. do ndodhi në Shqipëri në 2030, pra do ndodhi gradualisht, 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 duke dhe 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 kemi bërë shumë qartë llogaritë duke pas parasysh edhe Bashkimin Evropian. Pastaj si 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 mund të besojnë njerëzit në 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 kënetë. Kë nuk ndodh. Vazhdo, vazhdo, thot Tomori, se po të vjen sherif. O zoti i madh. O zoti i madh, o zoti i madh. Nga një në dhjetë sa mbështet inteligjencën artificiale, Unë di se çfarë po bëjmë ne me inteligjencën artificiale dhe janë gjëra shumë pozitive uh, që na vlejnë për të rritur cilësinë e shërbimit ndaj publikut. Po, dihet që ka dhe rreziqet e veta, po nuk varet fare nga unë dhe nga ne këtu nga Shqipëria. Se si do të shkojë puna e inteligjencës artificiale, ne thjesht duhet të bëjmë maksimumin që t'i marrim më të mirën e inteligjencës artificiale. Uh, mbas 8 vjetësh përvoje, thot një tjetër ekip në drejtim, besoj se ky është kontributi më i madh që mund të bëje Jo, unë un kam një, një opinion të, të krijuar në vite nga eksperienca tani më që uh, çështja e skuadrës është një çështje e skuadrës në kuptimin që nuk është çështje individësh një këtu një atje, po është çështje e funksionimit të gjithë skuadrës. Megjithatë kjo është një bisedë e gjatë për sot. Ajo që unë di të them është që Partia Socialiste është një shkollë, një shkollë e vërtetë e, e kultivimit dhe dhe e promovimit të, të të rinjve. Dhe sot Partia Socialiste ka një skuadër që është skuadra më e re. Domethënë kush do të reja dhe të rinj, të reja dhe të rinjtë i ka në skuadrën e Partisë Socialiste me shumicë. Dhe i ka me shumicë në listën e mbyllur. Ky është një ndryshim shumë i madh me të gjithë të tjerët. Të shkosh të votosh ato moçalishtet e reja që janë hapur, në rastin më të mirë me fat, mund të marrësh në parlament, mund të kesh në parlament një person. E ç'do bëjë një person. Ndërkohë që duke votuar për ne, përveç të gjitha të tjerave, do kesh shumë të rinj dhe të reja në parlament, që janë praktikisht që janë praktikisht baza e gjeneratës tjetër të leadershipit të Partisë Socialiste. Sot leadershipi i Partisë Socialiste përbëhet nga një gjeneratë që ishte një gjeneratë e re kur ne morëm detyrën. Tani një tjetër gjeneratë po po rritet hap pas hapi me akademinë politike, me platformën e deputetit që duam, me gjithë hapësirat që ne kemi krijuar dhe faktikisht kemi bërë një transformim radikal të skuadrës që kishim. Kjo është gjëja që ja dhe mashtrimi i radhës, sot Irfani, po për ça mashtrimi i radhës, e ke fjalën, më fane. Uh, Irfan Koçi, për çfarë mashtrimi të radhës ke fjalën? Se unë jam duke folur edhe më duket se po them gjëra fare të thjeshta dhe të verifikueshme. Ëm pse filloi që tani para votime rrogat minimale 500.000, pse në 2026, apo sa të kalojnë votimet, të mori prapë, të mor, uh, nuk ka lidhje fare me votimet kjo i dashur, hiç, zero. Zero. Ne nuk kemi bërë asgjë për votimet në kuptimin asgjë nga ato që unë kam thënë kur ne kur parashtrova piketa dhe prandaj i quajta dhe piketa uh, të programit tonë qeverisës uh, nuk është bërë për votime miku im. Asgjë, zero. Zero. Është i gjithë programi ynë qeverisës. Ne punojmë me program, ne kemi kalendar, ne kemi uh, ato 300 ditëshat e brendshëm që çdo 300 ditë rinovohet programi, çdo ministri, çdo ministër, çdo ekip, çdo institucion i pavarur, domethënë në kuptimin uh, institucion i veçantë që varet nga kryeministria, uh, uh, AKSHI, kadastra, tjetri, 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 kanë programin e tyre, kështu që është program permanent qeverisja, nuk është, nuk është muhabet, nuk është muhabet kënete, që hajt po mblidhemi dhe po bëjmë një program dhe po marrim dhe sherifin. Po na vjen dhe sherifi. po na vjen dhe sherifi. Dhe sherifi. E, turista janë të gjithë të mirëpritur të vinë. Po, këta turistët që, që marrin kaq shumë para dhe si marrin, është një pyetje mbete, ku gjenden gjithë ato para për këta lloj turistash, megjithatë të vinë, bujrum, të vinë. Ja, erdhi dhe 11 maji, në fakt, edhe aty do duken qartë dhe pastër. Që të gjitha, që të gjitha gjërat. Kemi të tjera pyetje. Zoti të rujt mos u ndal, thot Lavinoti, faleminderit shumë Lavinot, e, e vlerësoj shumë. E vlerësoj shumë. Rivlerësimi i pronave, rivlerësimi i pronave do të bëhet në gjysmë në gjashtëmujorin e dytë, e kemi thënë këtë. E kemi thënë këtë me kohë dhe ka disa arsye. Pse? Uh, është një punë shumë e madhe, po përgatiten hartat sepse uh, po bëhet gjithë uh, bilanci i shitblerjeve e tjerë e tjerë që të bëjmë një rivlerësim sa më domethënës edhe sa më sa më të favorshëm për të gjithë ata që po e presin. Me sa sheqer e pi kafen, zero sheqer, zero sheqer. Bile kur më thonë, a do sheqer, them jo se jam shumë i ëmbël vetë. Në fakt jam më i ëmbël se sa dukem në të vërtetë. Ishte shumë e bukur dhe me këta të rinjtë e FRPD-së, mbasi ndejtëm ja, një orë, gjysë, dy orë, më thoshin more, po pse kështu je ti, se je ndryshe nga televizori. Në fakt, unë jam po ai që jam, po mbase në televizor dukem, dukem çik si më i zymtë, nuk e di pse. Megjithatë ç'rëndësi ka kjo, unë nuk, nuk jam kandidat për për ndonjë martesë, sepse jam kam një martesë të lumtur, kështu që nuk kam ndonjë nuk jam nuk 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 jam për t'u dukur bukur apo për t'u dukur uh, i ëmbël apo i thartë, jam këtu për të bërë punën, kështu që kjo është gjëja më e rëndësishme. Nuk uh, si janë dalin edhe këto mesazhet këtu anash. Këto janë këtyre mesazheve pozitive unë përgjithsisht nuk ju referohem sepse pastaj fillon dhe sharja masive patronazhistët, patronazhistët, patronazhistët meqë ra fjala janë në super formë. Këtë vit patronazhistët i kemi në super formë. Dhe patronazhimin e kemi ngritur në një nivel tjetër. Edhe ja u kam thënë atyre që i shajnë që mos i ngacmoni sepse sepse motivohen më shumë. Mos mos i cysni sepse janë janë ambicioz të mëdhenj dhe janë shumë janë shumë të fokusuar tek kjo punë, ju pëlqen shumë kjo punë edhe janë vërtet qeliza, qeliza të Partisë Socialiste dhe kush nuk është në Partinë Socialiste nuk e kupton se për çfarë po flas. Edhe nuk i vë dhe faj që s'e kupton edhe flet përçart pastaj. Ndryshimi, shumë një ndryshim shumë themelor midis nesh dhe të tjerëve është se ato s'janë parti. Të tjerat nuk janë parti, nuk kanë parti. E patë vetë, e patë vetë çfarë ndodhi me primaret dhe e shihni vetë se çfarë ndodh në përgjithësi. Nuk kanë parti, janë janë çeta, janë tufa, janë turma, janë grupe, po nuk janë parti, nuk kanë nuk kanë janë gjymtyrë të shpërndara që bashkohen edhe montohen me punë vullnetare por nuk arrin dot të harmonizohen, nuk arrin dot të artikulohen. Uh, është kua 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 nga të katër anët, është qamet i madh. Okej, uh, besoj që nuk di a ka ndonjë ik se na hape barkun. Mm. Po pse më bledi ta hap barkun, po pse nuk je i detyruar të rrish këtu, mund të dalësh. Mund të dalësh Je, je ka rrejt boll këtë popull, po se ka të beson kush ma se ke rrejt boll, more, edhe thot për i fjalë të madhe këtu me më. O David, a më beson, a më beson, a s'më beson kush tash po e shohim me datën 11 maj, o David. Si ka mundësi çdo 4 vjet ke nga 300.000 vende pune, për me 2 vjet nuk do kishin ikur të gjithë jashtë vendit. Tani 300.000 vende pune ja u thash, është shumë e thjeshtë. Merrni regjistrin, shikoni sa të punësuar kishte në Shqipëri kur ne morëm detyrën. 1 milion e 23 mijë me regjistër të regjistruar që paguanin. Detyrimet. Uh, sot janë 1 milion e 327 mijë. Si t'ia bëjmë tani? Si t'ia bëjmë? Janë apo s'janë? Po janë pra. Këto janë fakte, nuk janë muhabete. Janë. Ekzaktësisht po, janë. Edhe kur them unë për kur flas për papunësinë, edhe çohen ca thonë po po patjetër se është ulur popullsia, prandaj është ulur edhe papunësia, nuk funksionon kështu. Nuk bazohet tek numri i popullsisë, bazohet tek forca e punës, sa ka qenë forca e punës, sa është forca e punës, sa ka qenë. Edhe po të shikosh forcën e punës, është ndryshe, është ndryshe. Edhe këto gjëra i thotë Instati, nuk i them unë. Ai, ai, ai. Tallja më e madhe e TR në historinë botërore, shansi që kjo pistë dëmtohet bën garat e Formula 1 është zero. Jo është zero. Shansi është i gjithi dhe është në dorën tonë dhe ne do ta bëjmë. Ne kemi komunikim i dashur Leandro të vazhdueshëm me stafin teknik të Formula 1-s. Ai projekti që pe është bërë në konsultim të vazhdueshëm me stafin teknik të Formula 1-s. Studioja që ka bërë projektin e ish pilotit të famshëm Aleksandr Vurcit është një studio që ka licencimin nga Formula 1, që punon me Formula 1. Uh, ne i kemi pasur këtu edhe edhe uh, administratorin e përgjithshëm të Formula 1, Stefano Domenikalin, edhe Flavio Briatoren, të dy bashkë kanë ardhur këtu. Kanë parë vendin, kanë parë gjërat, janë shumë entuziastë për këtë. Ça po flet? Por duhet të bëjmë ne pjesën tonë dhe atë po bëjmë. Uh, pse jeni kaq mosbesues, po unë kam treguar që ça them e bëj. Vonoj ndonjëherë, po nuk harroj. Dhe kur vonoj, nuk vonoj unë, po më vonojnë të tjerët. Uf, uf. Fjala kyçe e qeverisë tënde është bufi. Jo, fjala kyçe e qeverisë time nuk është bufi. Fjala kyçe e qeverisë time është pashaporta europiane e Shqipërisë për ty, Lazër. O Lazër, nuk është bufi. Bufi nuk është fjalë kyçe. Që ta dish. Fol pastaj për perspektivë. Po patjetër pra. Unë flas unë flas dy orë në ditë edhe për 30 sekonda buf që shikoni ju, ju rrotullohet më edhe bufi se jeni me bufin prandaj. Edhe nuk ju vjen mirë që jeni me bufin. Ndahuni nga bufi dhe do qeshni. Edhe do ta, se do dhe një çik, do dhe një çik lezet kjo punë, tash se s'mund të jetë vetëm uh, fol për gjëra të mëdha e fol për gjëra plus pastaj që mënyrë, ajo është mënyra e vetme që unë mund të flas për ta dhe për të ça të flas unë, t'i marr seriozisht ça të them. Zoti filan, s'është zotri, është buf. Faleminderit shumë. Ju falenderoj shumë të gjithë i paske marrë masat me numru me ndershmëri votat dhe thot me ironi me dhe me Mira Nikolla ndaj je i sigurt që fiton po perçen do ta vësh kur të dalësh që mos të të njohin se të vjen zor nga vetja këtë të dytën s'e kuptova po të parën uh, votat numërohen nga të gjitha palët dhe numërohen me ndershmëri të plotë mira mos ki asnjë merak për këtë Ndër, ndërsa siguria pse fitoj unë, jam duke ta shpjegu tash 12 vjet edhe prap do fitojmë. Prap do fitojmë. Dakord, se kemi bërë kemi bërë shumë punë, por edhe se s'kemi kundërshtar. Është edhe kjo e dyta, me thënë drejtën. Ça të bëjmë? Nuk kemi kundërshtar. Okej. Shumë faleminderit. Edhe për sot e mbyllim këtë sy më sy. Shifemi pas shifemi ditën e enjte, po në mëngjes, po sy më sy. Ndërkohë do kemi sy më sy tjera. Këtë punë kemi intensivisht, gjithmonë e më intensivisht deri në 11 maj.